الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Lezatën dërshëm, fillimisht falëndrojmë Allahun Azza wa Jall i cili na zgjati jetën, na mundsoi dhe ta përjetojmë dhe këtë kënaqësi, dhe lusim Allahun Azza wa Jall që kënaqësinë e ditë ta kemi ditën me takimin kur takohemi me Allahun Azza wa Jall. Pra lezatën dërshëm, ju falëndroj të gjithëve të cilët keni marrë pjesë, keni ndarë nga jeta e juaj, keni ndarë një kohë të çmuar, në veçantik misafirët e ndërshëm të cilët në kanë deru prej së largu, ne nuk dim të lutemi për to, vetëm t'i thojmë Allahu ju shpërbleft me të mirat e ti për çdo hap që e keni qitë. Lezët e ndërshëm, si e dim se kemi në mesin ton hoxhallar të trojeve shqiptare të ndrysh, kishim dëshirë të flakë që t'i ndëgjojmë të gjithë, që të përfitojmë nga të gjithë, mirë po për shkak se koha është e kofizuar, për këtë arsye kërkojmë ngjesh nga hoxhallarët të nderuar të cilët në veçanti në këtë muaj të shenjtë, muajin e madh, janë të angazhuar dhe të ngarkuar tepër. Megjithatë, Allahu i nderoj dhe i shpërblet me xhennetul firdaus që i kanë lënë pas shpine ngarkesat dhe obligimet e tyre dhe kanë arket na bojnë këtë iftar të begatshëm. Allahu Azza wa Jall në bashkof gjithë njanë këtë dunja për hajr dhe në bashkof në xhennetul firdaus. Pra ledhe të ndërshëm, gjithashtu i falenderoj të gjithë organizator të cilët janë përpiq dhe janë raskapit për ta pregadit këtë iftar modest. Allahu Azza wa Jall ja pregadit atyre një sofë në gjennetin e ti. Në veçanti gjithashtu i falenderoj fqinjët të cilët i kemi shqetsu në këtë ditë, po dhe ditëve të tjera, ne kërkojmë nga atot në i bojmë halal. Allahu i shpërblev që i kanë hapë dhe djoksa dhe dirë të tjere dhe nuk kanë qenë penges për të realizu këtë projekt. Gjithashtu i falëndërojmë gjitha ta të cilët janë konë se bep që të hapët një faltor, një vend i dashur të Allahu Azza wa Jall. Falëndërojmë nga zemra në veçanti ata të cilët janë pajtu që janë gjesin emnin e hoxhës së madh ton, muhaddithin e Shamit, i cili me trupi jetojnë në vetërtet në Sham, me ngjendja dhe me shpirt ishte me vlerin tonë shqiptar. A i ka qenë sebet që na i ka dashuru sunnetin e pejgamberit Allah. Pra vlerë të ndërshëm, si që kanë thonë djetarët me vdekin e tyre nuk vdesin, pra në mesin e Balkanit, elhamdurillah që Allah na mundsoj që regjistrojmë emnin e ati në vendin më të dashur të Allahu Azza wa Jall. Pra lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu Azza wa Jall gjithashtu që a këtë regjistru dhe të këtë ndëru me xhennetul firdaus, i cili a bon sebep që të rinxhallet sunneti pejgamberit Allahu, jo vetëm në trojet tona, po në të gjithë botën. Pra ledhe të ndeshëm, inshallah, Allahu nuk na i merë jetën para se të regjistrojmë dhe emnin e muhadithit më të madh të botës, Sheikh Nasiruddin Albani, në një vend më të shenjtë. Dhe lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu t'i pranon këto vepra dhe emrët e atyre mos të jenë të vdekur. Veçanti gjithashtu i falëndrojmë këshillin e kësaj xhami, Allahu i shpërblet me të mirat e tij. Nga se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse nuk posedon fjalor të falëndrojsh dikan, thuaj Allahu ju shpërblet. Se vëllahi ne nuk kena mundësi të shpërblet, po vetëm kriju si juaj ka mundësi të shpërblet. Në veçanti dhe ekipin, vëllahun ton Ademin dhe të gjithë vëllezër që na begatun këtë meçlis dhe këtë neje dhe këtë iftar, Allahu ju shpërblet me të mirat e ti. Allahu Azza wa Jall në takov dhe në bashkov në dunja në këse sisoj meçlise dhe në bashkot me pejgamber të Allahun në gjennetin e ti. Ndërsa për familjen e muhadithit të Sheikh Abdul Qadir Nauti dhe për vlezit tanë dhe motra të cilët masakruan dhe në këtë muaj të madh, ne lusim Allahun në zogjel të madh në këtë notë të madhe që ta presin dhe ato bajramin me fitore. Lusim Allahun Azza wa Jall që gjakin e vlezërëve, motrave dhe fëmive që e kanë derë zullëm qarë në tokën e Shamit, të banë gjatë të shkaktar që të në gjallë, tokën e bekuar,
وتبان سبب جتك ثاب برچيتي نكد ون تشي لتفي لون شليريمي اي جامي سربروا ذا الله عز وجل نندرو جتي بان سيجد نكد ون تبرقو بوار تاكو بوار نغار نكد دين الله عز وجل لسم الله عز وجل چه الله لوچه تو نتبرنون مصي عروي مليزر تان ده موترات تجين دن نكد ون dhe lusim Allahu azza wa jall që Allahu t'i nderon ata me shejt lëk dhe Allahu azza wa jall të nderon të gjithë neve dhe të në të shmon dhe gjakun ton që Allahu azza wa jall të mos të men jetën vetëm në atë formë si që Allahu është i knaqur Allahu azza wa jall ju shpërblej wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.